Dakord, në një intervistë në fundjavë për A2CNN, ministri i Brendshëm i Kosovës zoti Zveçla, që sigurisht ruan të njëjtën linjë dhe të zotit Kurti, tha me kritika se Radojçiçi edhe sot po trajnon terroristë të tjerë, hezitimi i aleatëve solli ngjarjen e Banskës në shtator të vitit të shkuar, po tolerohet sipas tij sjellja kriminale e Serbisë dhe këtu kritikën e drejtë për drejtë kishte ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës kur tha se ndaj Serbisë kanë një qasje totalisht të gabuar. Mund themi zoti Berisha se Albin Kurti dhe qeveria e tij sfidojnë hapur në këtë rast jo ambasadorin amerikan qoftë në Prishtinë apo edhe në Beograd, por sfidon hapur qeverinë e Amerikës? Po, ky manipulant dhe shokët e tij manipulanta, para se me shpjegu se Radojçiçi është kriminal, duhet me shpjegu komunikimet që kanë pasur ata vetë dhe shefja e grupit parlamentar të tyre me listën së skancelin edhe vetë Radojçiçi. Kur ti sqarojnë ato komunikime dhe ato dakordime për veprime politike dhe jo politike, atër le të shesin mend me atë patriotizmin e tyre fals që e kam. Aja ty është për të udhëhequr politikë shtetërore dhe jo vazhdimisht zyren e shtetit, se është ministri është punëtor i shtetit dhe është në shërbim shtetit dhe ajnë vend që kryi detyra shtetërore, ai dhe shokët e tij vazhdimisht bëjnë betejë politike dhe ta kanë nxjerrë më të keqin, se prej një individi mund ta nxjerrësh të mirën, po edhe të keqin, dhe njëjtë vlen edhe për shoqërinë, më të keqin e shoqërisë, e si të them, e kanë ysht në një politikin se Evropa e pa drejtë, Shtetet e Bashkuara pa drejta, dhe ne duhet tash të fillojmë një lloj beteje dhe kjo logjik alla palestineze e cila është duke zonë teren e ka sjellë situatën në cilin si thash edhe më herët për të sjellur ne jo sikur se jemi shtet dhe i pranuar nga këto vende, po sikur se jemi në betejën për të krijuar shtetin dhe se beteja për të krijuar shtetin kërkon heroj dhe këta e luajnë rolin e heronjve, cilët janë në beteja të vazhdueshme me Perëndimin, me Serbinë për të mirën e Kosovës. Në fakt ta vetëm e kanë izolu Kosovën, e kanë bërë partner pabesueshëm dhe po ashtu kanë ndikuar jashtëzakonisht rond në imazhin e Kosovës dhe gjithnjë më shumë diplomat me renome dhe me cilët ne edhe vazhdojmë të kemi kontakte, kanë filluar të shfaqin edhe dyshime në atë që është sinqeriteti i kosovarëve në raport me proceset dhe në raport me synimin e tyre për të qenë pjesë e familjes evropiane. Edhe diçka të fundit, zoti Berisha, mendoni se në fakt qeveria e Kosovës në këtë moment nuk ka sfida për para këtu i referojmë çështjes së dinarit në Bruxell, për cilën Lëvizja vetë vendose thotë se vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës është i pakthyeshëm, organizimi zgjedhjeve në veri, përçarja dhe debatet edhe me opozitën në vend që kërkon që ta rrëzojë qeverinë Kurti dhe të organizojë zgjedhje të reja duke propozuar edhe datë për zgjedhje, duke propozuar edhe kandidat për president, referuar edhe çështjes së sigurisë që ne e përmendëm edhe pak më parë, kufiri dhe marrëdhënia me Serbinë, mundësia e dialogut, kushtet që edhe zoti Escobari përmendi, shpronësimet në veri dhe asociacioni. Nuk janë pak për të menaxhuar, besoj. Po, natyrisht, tash me udhëheq një shtëpi nuk është lehtë, lere më shtetin, po ta s'kan udhëheq as shtëpi. Ta janë ardhur prej rrugë, janë ardhur në pushtet, tash kur të futesh në zyrat e shtetit, aty ka edhe punë ditore. Dhe këta nuk kanë kultura, asë disiplinë, ditore më marë me sektor cilë kanë premtu arsim, shëndetësi, rendis, tjerë, dhe gjithë mandati i tyre po shkon në propagandë dhe në tensionim të situatës, se kjo çështja dinarit është një si e targëve, problem artificial për ta bërë temë dhe për ta shtyrë gjithë mandatin duke bërë temat tila
pseudo-patriotike, ndërkohë që përderisa zhvillohet ky debat i zjarrë patriotik, ata janë duke i sistemuar njerëz të tyre në përpozicione e presidentja, kryeministri, ministra, gjithë familjarë, eksponent partijak e tjera, tjera në bëse kështë që tojnë e pavarur, gjithë janë eksponent partijak, dhe asë që, që guxojnë me marë frymë pa lejen e kryeministrit, lere më të marrin vendime për dinarin e tjera dhe, dhe këto dokra, dhe në këtë mënyrë të ashtynë ko për më ardhë deri të, të procesi jashëm zgjedhor, në cilin cilin ata do t'i pranojnë gjitha kushtet se u, u pa dhe në raportin e, e ish-ministrës greke e tjashme për Këshillin Evropian, që këta janë zotu që do t'i zbatojnë gjitha ato që përmendeti. Pra këta, këtu nuk ka ku të gjo, ajo qëfar unë mendoj, qëfar është mendimi im, bazuar edhe në eksperiencën time, që opozita ka gabu dy liderët e saj që në një kohë kanë mbet në njëje të ti duke mos guxuar që temat populiste ti kundërshtojnë. Dhe tash si kur janë vonuar dhe mendimi im për opozitën është që talent këtë ta kry mandatin. Ta kry mandatin njërë që mos t'i lejojnë që t'hynë proces gjëdhorë si një heroj cili nuk ka pranuar këtë e këtë e këtë, sepse këj i ka pranuar gjitha dhe do të pranoj të gjitha edhe ma shumë se i kërkohet vetëm e mbetë në pushtet. Dhe në këtë njërë mbyllja parakohet ki jep një instrument edhe kësaj qeverie se, sepse i gjithë mandati ju ka kaluar në viktimizim vetë vetës sësi e pengon gjykata kushtetuese, e pengon bashkimi evropian, e pengojnë shtetet e bashkume, e Serbia, e tjera tjera, dhe nuk marrin asnjë përgjegjësi për veti. Në gjykimin tim, opozita, me qenë se kemi hyrë në vitin e fundit, do të thotë nuk është çështje mujsh edhe, edhe mandati i rregullt, do të duhej që, që mos bëhet pjesë e lojrave të tij politike, jam gati për zgjedhje, jam gati e kësillaj të autologjisë dhe, dhe doktrash që është vetëm ia gjë që din të bëjnë, por përgatitet që në proces të rregullt zgjedhor pastaj ti qasin, ke pas mandatin 4 vjet, çfarë ke bërë, çfarë ke premtuar, çfarë ke bërë, ose së më rëndësi çfarë ke premtuar, shohim se çfarë ke bërë. Dhe të përballet në mënyrë të rregullt. Dhe ky proces para koshën ky do të shkojë në funksion të vetëvendosjes. Dakor, do shohim se çfarë do të ndodh. Ka nisur interesant në fakt prilli, me datë 4 do të shohim çfarë do të ndodh edhe në Bruksel. Faleminderit shumë zoti Berisha që ishit me ne, ishte kënaqësi, ju përshëndes. Faleminderit zotësh. Gjithë mbar.